Tere, përshëndetje, unë jam Iklevan Zeqo, shefi kuzhinës. Sot për juve kam menduar të sjell një recetë të thjeshtë dhe shumë të shijshme, ku do përgatisim një krem brokoli me kapasant, karkalec dhe bukë të thekur dhe domate të thara në furrë. Atëherë, procesi punës do jetë, do marim brokolit, do t'i presim imët, shumë imët, do t'i zgjejmë në ujë me kripë dhe pak vaj, deri sa të shkrim brokolit, do t'i kullojmë dhe do t'i kalojmë tek qepa dhe patatja. Qepa do grijet shumë imët bashkë me pataten, që të zgjejmë sa më shpejt, që të ruajmë ngjyrën e brokolit. Kurse këtu kemi bukën e thekur që e kemi kaluar në furrë, me pak vaj hudre dhe rigon. Kurse domatet janë të thara, i kemi tharë në furrë, është një proces shumë i gjatë për arsye kohe, neve i kemi bërë më përpara, se duhen tharë 3 orë në furrë me 8-10-90 gradë, i hedhim kripë, vaj dhe pak sheqer pyrë për t'i hequr aciditetin. Dhe vazhdojmë nga procesi punës. Atëherë, tu kemi vendosur ujin për të zgjerë, do t'i hedhim pak kripë dhe do vendosim brokolit për të zgjerë. Atëherë, i hedhim pak kripë, ujit, hedhim brokolit që i kemi prerë shumë imët, është shumë e rëndësishme që brokolin ta zgjejmë mirë, si që shikoni edhe gjethet i kam ruajtur, për t'i dhënë akoma më shumë ngjyrë jeshile brokolit, nuk i kam hedhur. Okej, atëherë, marim një kulletër, e trazojmë pak, e qojmë pak zjarin në maksimum, dhe fillojmë. Kurse këtu kam një tenxhere tjetër, do hedh qepën dhe patatet, që i kemi prerë shumë imët. Hedhim pak vaj ulliri, ndezim zjarri dhe fillojmë me kapërdisjen. Këtu kam përgatitur një buljon perimesh, ku kam hedhur selino, qep dhe karot dhe një gjethe dafine, që do më ndimoj për t'ja hedhur qepës dhe patates, për t'i dhënë akoma më shumë shije kremit brokolit që ne do përgatisim. Atëherë, ne do fillojmë me procesin e recetës, do fillojmë të pastrojmë karkalecat dhe do bëjmë tempurën. Tempurën duhet t'a përgatisim pak më përpara, për arsye se duhet t'a fusim në frigorifer, që të jetë sa me ftohtë, që arsyeja kur t'a hedhim në vaj, të bëj atë shokun termik që të dali sa më krokante karkaleci. Atëherë, do fillojmë. Me pastrimin e karkalecit, i marim produktet tek vendi punës. Do fillojmë me pastrimin e karkalecit dhe kapasanta, ose midhje, ose guack deti. Kjo është kapasanta, ne e kemi pastruar më përpara, dhe kjo është e hapur. Po, kjo është shpjegoj në që ta pastroni edhe në shpituaja, kjo me ndimën e një thike të vogël, hapet në këto mënyrë dhe gjendet kapasanta këtu. Dhe me ndimën e një luge, që mos ta prishim formën e peshkut, që mos ta coptojmë, mos dali fje-fje, me ndimën e një luge dhe një thike, del. Kjo është kapasanta. Atëherë, do fillojmë me pastrimin e karkalecit, i heqim kokat. B
bishtin do t'ja lëm për arsye estetike më shumë. Atëherë, do ta çajmë në mes të kakalecit për t'i hequr. Bëjmë dhe me tjetërin. Si që shikoni kanë zorën këtu dhe duja heqim. Atë do marrim pak letër kuzhine. I vendosim këtu kargalecat. Marim edhe guackën, i vendosim që t'i thajmë nga ujë dhe do fillojmë me procesin e tempurës. Atëherë, do hedhim pak miell. Do t'i shtojmë ujë. Dhe këtë e bëjmë, trashin e bëjmë me sy. Atëherë, kjo është tempura, do t'i shtojmë edhe pak fare miell. Dhe kjo është tempura. Atëherë, tempurën mund t'a bëjmë edhe me ujtë gazuar, edhe me birë. Tempurën e kemi gati, si që thash edhe më përpara, që sa me ftohtë jetë, aq më mirë është për neve që të dalin sa më krokante, që të bëja të shokun termik që kur neve të vendosim tek vaj. Atëherë, të marrim dhe të vendosim në frigorifer. Atëherë, si që shikoni, patatja është zbutur komplet, do marrim brokolin, edhe brokoli kazier, dhe të vendosim të qepa dhe të patatja që kemi ka përbisur më përpara. Ka përdisim pak mirë. Jedhim pak kryp. Edhe pak vaj hudhre. Vaj të aromatizuar me hudhre. Tani do merremi me miksimin e me grirjen e brokolit. Atëherë, si që shikoni kremin e kemi gati dhe tani do merremi me pjekjen e peshkut. Do marrim guackën e kapasantës, e heqim nga letra, do t'i hedhim pak kryp, i hedhim piper dhe vajin e ullirit. Dhe do t'i hedhim zgar. E marrim kapasantën, e përzijim mirë me marinimin që kemi hedhur këtuja, dhe e vendosim. Dhe dhe kalojmë nga të dyja anët në zgarë, nga të dyja faqet e peshkut. Do presim rreth 2 minuta nga të dyja anët dhe peshku është shumë rëndësishme të rri brënda jo shumë i thatë, po të jetë me lëngë, si mos t'i ketë humbur të gjitha lëngëzimin e vetë. Atëherë, si që shikoni dhe vetë, guackat janë gati, kanë marrë atë ngjyrën e dur, dhe t'i vendosim tek letra e kuzhinës për t'hequr yndyrat e tepërta të vaj. Dhe tani do merremi me tempurën e krakalecit.
Atëre, produktet i kemi të gjitha gati dhe do fillojmë me montimin e pjatës. Do marim kremin e brokolit, do da vendosim në mes të pjatës. Me ndimin e një pincete do marim guackat. Do marim ertalecet. Do marim domaten konfi. Do marim dhe qipsin e bukës. Dhe da vendosim. Në të një një. Do tjedim pak të fare vaj ulliri. Dhe kjo ishte receta ime për sot. Ju uroj gëzuar festat dhe një vit të mbarë. Shumë faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.